Të pata në teksa jave vim farë në fund për ju dhe para se të shuam se me kemi marrë këtë herë, një falenderim i posaqëm shkom për sponsorët anë të Tlilian Vala Forgji, Uji Dum Dum dhe aeroportin ndërkombëtar i Prishtinës Adem Jashari. I ndjekim tani të rejat për fytyrat tona publike. Në vitin 2014, kur Franca ishte në kërkim të talentëve, pa prit mas has në një 8-vjeçare me priardhje nga Kosova. Fjala është për Erza Muçollin, e cila tani është 19 vjeçe. Nga talent show France Got Talent, prej nga edhe u popularizua, ajo vazhdoi të punojë drejt realizimit të ëndrrës së saj që të bëhet këngëtare. Dhe kjo dëshirë lirisht mund të themi se ju plotësua. Erza është ylli më i ri shqiptar i cili po shëndrit në Francë dhe jo vetëm. Ajo është bashkuar me disa talentë të tjerë, me çrast kanë themeluar grupin muzikor United Kids. Por nuk është kjo arritja vetme të cilën Erza shënoi në karrierën e saj. Albumi Forever United nga United Kids ka shënuar më së shumti shitje në Francë dhe Evropë, duke treguar kështu sukses dhe duke lënë prapa emra eminent të muzikës. Ylli shqiptari Taora sërish ka shënuar një sukses në karrierën e saj. Këngëtarja e cila jeton dhe vepron në Britani të Madhe edhe njëherë ka dëshmuar se është shumë e zonja në veprimtarinë e saj. Ajo është detyruar të paguajë vetë turneun e parë në USA, duke rezultuar shumë e suksesshme edhe në këtë aspekt. Rita në një intervistë për Associated Press ka treguar pse janë ftohur marrëdhëniet me kompaninë e saj Rock Nation. Ajo ka thënë se kompania nuk e pat arsyeshme të paguajë turneun e saj në Amerikë, pasi aty ende nuk është publikuar albumi i saj. Por duke parë interesimin e fansave në përjetë sociale, Rita vendosi që të vetë financoj turin e saj. Ajo gjithashtu ka ftuar mikeshin Iggy Azalea, ti bashkangjitë turit të saj, prej së cilës mori përgjigje pozitive, edhe pse nuk ishin mjetet mjaftueshme për ta realizuar mirë këtë turne. Pasi në disa raste të dyja kanë performuar me vetëm një mikrofon, Rita ka arritë të shesë të gjitha biletat dhe të stërmbush të gjitha koncertet e saj në Amerikë. Era i strefi është një tjetër sinonim suksesi për gjithë shqiptarët. Si që dim, gjithçka nisi nga kënga Bombon, e cila ende po vazhdon të shënojë arritje të tjera. Përveç radiove, televizioneve, toplistave në vende të ndryshme të botës, kënga Bombon është bërë edhe pjesë e kinematografisë. Ky projekt muzikor u bë pjesë e komedisë Rough Night, në të cilin luan aktorja famshme Scarlett Johansson. Por nuk është kjo e gjitha. Menaxheri këngëtares i Strefi, Faton Shoshi, i ka konfirmuar privesë një lajm krejt të fundit. Ai tha se është në bisedime me producentët e filmit 50 Shades of Grey, që edhe në këtë projekt filmik të përdoret kënga e Erës. Shoshi ndër të tjera tha se për këtë u është ofruar një shumë mirë parash dhe beson se konsultimet do të përfundojnë në favor të këngëtares. Kjo është edhe hera e parë që një këngë shqipe të dëgjohet në Hollywood. Ka 6 muaj prej se Floriani nuk ka sjell ndonjë këngë të re. Projekti i fundit me të cilin ai u paraqit është kënga Hey Zamër, e publikuar në dhjetor të 2016-s. Por me gjatë, Floriani gjithë këta muaj i ka shfrytzuar për të punuar në ndonjë projekt të veçantë. E momentalisht ajo është duke punuar në këngën e radhës e cila mban titullin Helëm. Teksti është shkruar nga Imperial, është incizuar në Brick Records, derisa videoklipi do të realizohet nga Intermedia. Krijimi i radhës na e sjell Florianin në stilin reggaeton dancehall. Të dashur priveista, ishte kjo të ratë që kemi përgatitur për ju sonte, unë ju lësërisht takim të shtunën ashme në të njëjtin vend dhe në të njëjtin kohë, e deri atëherë ju mund të jeni me ne përmes kanalit tonë zyrtar në YouTube me Prive Klan Kosova, gjithashtu edhe përmes portalit për më të rejat e showbizit shqiptar prive.al. Natën e mirë, vikend të këndshëm.